Ai mi ditë sot arestimi i ish ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj, ndërkaq mësohet se ai është arestuar mëngjesin e sotëm pikërisht për shpërdorim të fondeve të dhëna nga ana e donatorëve të huaj. Kolegu im Besar Baraktaraj ka më tepër informacion tani në lidhje me arestimin e ish ministrit. Besar, të përshëndes, paraprakisht dim se zoti Beqaj është sjellë pran drejtorisë policisë së Tiranës së pari, çfarë akuzë është ngritur ndaj tij? Leftion, në përshëndetje, ish ministri i shëndetësisë para pak minutash ka mbritur pranë drejtorisë policisë kryeqytetit, aty ku do të kryhen dhe procedurat paraprake për të vijuar më pas edhe me dërgimin e tij pranë bllokut të sigurisë që ndodhet pranë rrugës Mine Peza, aty ku do të qëndrojë derisa të dali edhe para gjykatës për të njohur edhe me masën e sigurisë. Një masë sigurie arrest në burg që është vendosur nga ana e gjykatës së posaçme pas hetimeve të kryera nga ana e SPAK lidhur me abuzimin me fondet e bashkimit evropian. Më konkretisht bëhet fjalë për sa i përket periudhës që zoti Beqaj drejtonte Agjencinë Shtetërore të Programimit Strategjik dhe njihet ndryshe si Agjencia SASPAK, që bëhet fjalë për menaxhimin e fondeve të bashkimit evropian dhe dyshohet që sigurisht janë kryer abuzime me fondet e kësaj agjencie dhe në hetim është vënë në fakt një lokal në qendër të kryeqytetit ku dyshohet se është krijuar nëpërmjet të abuzimit me fonde dhe për këtë arsye nga ana e prokurorisë së posaçme dhe më pas nga ana e gjykatës GJKK ka firmosur 14 urdhër masa sigurie ku tre prej tyre janë urdhër arreste ndaj zotit Beqaj, po ashtu ndaj njeriu më të besuar të tij apo bashkëpunëtorit të tij Ermal Kurtulaj dhe gjithashtu edhe një tjetër personi Alfred Nikolla, i cili dyshohet se ka bashkëpunuar në këtë skemë të abuzimit me fondet e bashkimit evropian. Zoti Beqaj fillimisht është marrë nga banesa e tij aty ku janë kryer dhe kontrole kanë qenë oficerët e policisë, të cilët së bashku me agjentët të BKH-s kanë zbarkuar në banesën e tij, por edhe të personave të tjerë të pandehur për të bërë ekzekutimin e masave të sigurisë dhe menjëherë pas kryerjes së kontrolleve dhe njohjes pra deklarimeve që oficerët e policisë i kanë bërë lidhur me masën e sigurisë, ai ka mbritur pranë drejtorisë së policisë së Tiranës. Ka qenë drejtoria për hetimin e krimeve ekonomike në drejtorinë e policisë së shtetit dhe drejtuesi i saj Gentian Doi, i cili ka qenë gjatë momentit që zoti Beqaj ka mbritur pranë drejtorisë së policisë së Tiranës për të vijuar më pas edhe procedurat. Është në fakt një hetim që nga ana e prokurorisë së posaçme është kryer për abuzimet lidhur me fondet e bashkimit evropian, ndërsa mund të themi që zoti Beqaj ka qëndruar për rreth një vit në krye të kësaj agjencie, ndërsa pas rreth një viti, pra thuajse një vit më parë, ai ka dhënë dorëheqjen pasi u vënën akuz nga ana e prokurorisë së posaçme për një tjetër çështje, për të cilën ka edhe masën e sigurisë detyrim paraqitje. Sigurisht sapo u njoh me masën e ri, ai i dha dorëheqje nga posti i drejtuesit të agjencisë që menaxhon pra fondet e bashkimit evropian apo siç njihet ndryshe si SASPAK. Besar, kjo çështje e shpërdorimit dhe e manipulimit me fondet e donatorëve në krye të Agjencisë Shtetërore të Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës doli ndërsa zoti Beqaj paraqitej në mënyrë të rregullt në SPAK nën hetimet për dosjen e sterilizimit ndaj dhe në kuadër të këtyre hetimeve ndaj tij është ende në fuqi masa detyrim paraqitje. Po, leftion, e vërtetë, në fakt gjatë kohës që zoti Beqaj ishte duke u hetuar për sa i përket koncesionit të sterilizimit nga verifikimet që prokuroria posaçme, agjentët e BKH-s kanë bërë, kanë rezultuar edhe abuzime të tjera në fakt dhe kanë vijuar më pas edhe hetimet lidhur me këtë çështje, ka patur edhe kontrolle pak kohë më parë nga ana e prokurorisë së posaçme, kanë qenë drejtuesit në fakt të prokurorisë të cilët kanë firmosur dhe ka qenë prokuroria Elida Kaçini që urdhëroi kontrollin e banesës jo vetëm të zotit Beqaj, por edhe të personave të tjerë, të cilët dyshohet se janë përfshirë në këtë skemp, ndërsa masat e sigurisë janë firmosur nga ana e gjyqtares së gjykatës së posaçme Rudina Palloj. Sigurisht gjatë këtyre hetimeve janë provuar të paktën sigurisht janë provuar për sa i përket abuzimeve dhe patjetër që kanë patur
edhe përgjime lidhur me fondet, me abuzimit me fondet, që ka qenë një provë e rëndësishme për prokurorinë e posaçme, përsa i përket provimit të abuzimit me fondet. E qartë, ndërkaq, tani çfarë do të ndodhë me zotin Beqaj, e i është paraqitur në drejtorinë e policisë kryeqytetit, do të kur pritet të dalë ai përpara gjykatës, si e parashikon procedura? Po lefton, tashmë ndodhet zoti Beqaj në ambientet e policisë së kryeqytetit, aty ku është duke dhënë generalitetit e tij, duke plotësuar të dhënat, le të themi, ashtu si çdo të pandehur, çdo i pandehur tjetër i cili mbrin pranë policisë dhe ka një urdhër ndalimi apo ka një arrest në flagrancë dhe pas plotësimit të dokumentacionit, sigurisht aty do t'i komunikohet akuza dhe zbatimi i masës së sigurisë edhe në pranë të avokatit dhe pas përfundimit të procedurave, sigurisht mund të zgjasin disa minuta apo ndoshta një orë, ai më pas do të dërgohet pranë bllokut të sigurisë, ku do të qëndrojë deri në momentin që do të dalë përpara gjykatës së posaçme, ku të njihet edhe një herë tjetër nga togat e zeza për masën arrest në burg ndaj tij. Sigurisht kjo pritet të bëhet gjatë ditës së shtunë, mirë po pritet sigurisht që të ketë edhe të jetë në përputhje me afatet e parashikuara që janë nda 72 orëve. Gjatë ditës së sotme, pra zoti Beqaj do të dërgohet pranë bllokut të sigurisë në rrugën Minepeza, në afërsitë të komisariatit numër 3, aty ku do të qëndrojë për të paktën 2 apo 3 ditë derisa të dalë edhe në gjykatë. Sigurisht gjykata e posaçme mund të vendosë që seanca të jetë edhe gjatë ditës së nesërme, mirë po kjo mbetet për të parë pasi është në dorën e gjykatës kur do të vlerësojë që të bëjë edhe njohjen me masat e sigurisë. Pra të ketë një seancë gjyqësore për njohjen e masave të sigurisë ndaj zotit Beqaj, po ashtu njeriu të tij më të besuar Ermal Kurtulaj apo edhe Alfredo Nikolla, që janë personat që janë me masë sigurie arrest në burg, por edhe personat e tjerë të cilët janë me masë më të lehtë sigurie. Gjatë ditës së sotme ka patur në fakt edhe një reagim të shkurtër nga ana e prokurorisë së posaçme, të cilët pas informacioneve që zoti Beqaj është arrestuar, deklaruan që në fakt e konfirmuan arrestimin e zotit Beqaj, ndërsa bënd të ditur që është një zbatim i vendimit të gjykatës së posaçme të shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar pas hetimeve pra të prokurorisë së posaçme. Gjatë ditës pra në vijim do të ketë edhe një informacion më shterues nga ana e SPAK lidhur me akuzat konkrete dhe episodet që zoti Beqaj apo bashkëpunëtorët e tij akuzohen. E qartë, Besart, faleminderit për momentin, do të mbetemi në kontakt për çdo zhvillim tjetër në lidhje me këtë çështje, arrestimin e ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj, kësaj here me vendim të gjykatës është bërë arrestimi me shpërdorimin për akuzën e shpërdorimit të fondeve kur ai ishte në krye të Agjencisë Shtetërore të Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës. Në të tjera lajme